Festa në Akull, në High Definition, dy spektakle mahnitse për të festuar me koreografi klasike dhe muzikë moderne. Performancat jashtëzakonshme nga medalistë lojrave olimpike në dynet gala mbajtur në Torino. Dy spektakle cilësore që u çojnë në kufirin me sportit dhe spektaklit. Një eveniment i përditshëm që nga viti 2011 menduar për argëtimin familjar gjatë festave. Ekskluzivisht në Trinj, 25 dhjetor, ora 22:30, në Xholi HD dhe 1 janar, ora 13:00.